Pyetër mediat e Prishtinës dhe të Tiranës ku janë. Pse heshtin për këtë Molotnia? Pse frigoni? Pse? Pse? Jo njoftëm në Firaj. Dhe me thënë një njoftim në Firaj nga pika strategjike që kam parë të formohet në një liqej. Liqeja e akumulimit të ujit ku do të jetë i nevojshëm për tërë fshatrat e tjerë dhe kjo ujë proni që do të akumulohet do të mundësoj me ujë të pijes dhe me ujë të vaditjes, Firajn dhe të tjerat, të më një pikë e madhe strategjike. Pra një nga vendet e pikave strategjike i ftoj vendorët, donatorët që të mendohet të amën që të krijohet të një liqej i madh i akumulimit të ujit. Liqeni i akumulimit të ujit do të jetë i pishëm për të pishëm, për ujitje, për hidrocentrale shumë njëra tjera, për turizëm e gjithçka që është e mundur top kanal që për gazetari që e raporton Mini Sadiku. Imi bime të reja, të stojnë gështenja, gështenja është bartë, është mbjellë kapi nga sëvat dhe shpendët që kanë bartë. Gjithçka e mundur nga studimet që janë të pakta dhe që janë të ngutshme. Edhe kjo që është e ngutshme është zgjidhja e problemit të ujit në fshatin tem dhe në fshatet tjera, kudo qoftë probleme ekzistojnë janë të pranishëm në komunën e Shtërpcës. Problemi i ujit i pazgjidhur është e pastudiuar në mënyrë specifike dhe me detaje të sakta është që ekziston në gjitha fshatrat në rrethinë në komunës së Shtërpcës që i takojnë. Në pjesën e përpame meje që mje që shifet mali i ri që thojnë plepat e bardhë, disa nga ne e dinë se çka janë plepat e bardhë. Në plepat e bardhë ku rritën dhe vetëm madhe kuptohet atë është zeja e zingut. Kuptohemi? Sa mund të jetë zeja e zingut nuk mund ta di. Mirëpo atë ka zing. Kjo është Firaja në grykë që mënoj, që më poshtë mendohet të jetë deti. Deti i propozuar nga Albin Kurti. Dhe deti i nënshkruar në kuvendin, mendoj një projekt që ka qenë shumë i hershëm. Kuptoj shtrirja e plepit të bardhë me përpjetë të vjetë, e kupton se nën tokë është e mbuluar me zing. Gjithçka magjia vjeshtore. Liebe Mitglieder von Rheinland-Pfalz, ich grüße euch. Hier ist zu sehen meine Heimat. Ja, hier ist auch der Malerherbst. Meine Fotos oder meine Videos werden angenommen von Admis Rheinland-Pfalz. Ist schön. Ja, ist das schön oder habe ich gelogen? Ich lasse euch noch weiter inspirieren. Es ist regnerisch, ja. Es regnet ein bisschen. Aber ihr wisst schon, von welcher von mir. Egal was für Wetter ist, ich mache meine Aufnahme. Ja, so ist zu sehen, die Magie, die Balkan. Was versteht man unter Balkan? Hier zu sehen, ich bin da, ja. Ja, ich erinnere mich an das Sprichwort, die alte Sprichwort. Es gibt keine schlechte Wetter, oder? Es gibt schlechte Wetter. So, ich habe es gelernt, es gibt keine schlechte Wetter. Es gibt nur eins, ja. Schlechte Kleider, oder? Es gibt nur schlechte Kleider. Glauben Sie mir dran? Jugendlichen, alles mein Feind, dass Sie mir folgen. Ich wünsche Ihnen einen wunderschönen Tag. Und ich sag auch eins wirklich, ja, die Wahrheit. Die Gefahr vor Jugendlichen, die gehen von Schönheit, von Natur. Die Natur wird allein, auch in Deutschland. Die Natur wird immer noch allein bleiben. Schöne Parken, das gibt es auch in Deutschland. Schöne Orte, alles. Ich erfahre, dass ich erlebe, ob das es wird weniger und weniger Besucher, die kommen besuchen. Auch wenn die Stadt und die Gemeinde so viel investiert haben. Sagen Sie mir jetzt bitte, ist das wahr oder nicht? Ja, ich spreche das extra Deutsch mit euch, ja. Es ist gemischt, aber irgendwann KI, das wird euch helfen, ja. Übersetzt alle auf Albanisch auf Deutsch. Das wird auch weltweit übersetzt, ja. Weltweit, zweisprachige, mehrsprachige. Ich habe mit Drohne gekommen, aber leider, ich habe die Batterie ist leer. Ich habe eine andere Batterie zu Hause vergessen. Es ist passiert halt. Wer ist mit mir hier? Ich? Ist jemand mit mir? Fragen Sie mich bitte nicht. Ich habe oft, oft gefragt, wer ist mit mir? Wer diskutiert mit mir? Wer lernt mir? Ja. Weiter. Mhm. Ich bin zu Ergebnissen gekommen. Ich rede oft mit Minier und der Minier mit mir. Ja. Wir haben es einfach zusammen. Und trotzdem, wir, wir finden einen Kompromiss. Ja, wir haben einen jemand dabei. Stell dir vor, künstliche Intelligenz ist mit uns auch. Das hat uns schon viel geholfen. Manchmal lässt du nicht Ärger haben zusammen. Ja. Ja, das lässt du nicht Ärger haben zusammen. Die Probleme oder die, die Berichte werden zusammengestellt und da wird in Öffentlichkeit kommen. Mhm. Ja, das ist ja interessant. Ja, ich erinnere euch, ja, manchmal sehe ich auf unserer Seite von unserer Botschaft in Pristina, der postet manchmal Foto, wenn unterwegs ist Natur von Kosovo. Ob der hier war, mal weiß ich nicht, ich habe noch nicht gesehen. Und ich habe ihm auch, ihm auch noch nicht E-Mail geschrieben. Hm? Was soll ich heute noch berichten über unsere Botschaft in, in Pristina? Wisst ihr das noch nicht, oder? Ehrlich zu sagen, ich war jetzt nicht in deiner Botschaft in, Pricht, in Tirana, ja. Nee, sorry, in Pristina, ja. Aber ich war vor 10 Jahren bei ihm in der Botschaft in Pristina, ja. Glauben Sie mir, der lebt, der, der lebt noch im Gefängnis, ja. Ist noch mit Draht verbunden. Ich werde, habe ich ihn noch nicht gefragt, warum? Warum hast du da Angst? Hast du jemanden gefragt oder traust du noch niemanden hier in Kosovo? Ja. Ich, hab, ich wollte ihm mal fragen, ja, ob du traust jemanden in Kosovo? Unsere Botschaft, ja. Ich habe Namen von ihm, kenne ich nicht. Ne ecim nga besimi, besimi dhe besimi me një natyrë, besimi në Zot. Mm. E kuptojmë. Verstehen Sie? Ja, verstehen Sie Glauben an Gott? Da hat mir nicht Glauben. Die sind meine Götter hier. Aber leider, ich verstehe, es gibt nur einen Gott für alles. Tut mir leid, ich kann auch nehmen für mich, aber es geht nicht. Ich habe nicht so viel Kraft, das Gott, dass ich nehme nur für mich. Der gehört alles, bei allem, ja. Wenn ich konnte, ich werde nur für mich nehmen. Ja. Tja, so. Hm. Was hat die Gemeinde hm, hier? Stepse, hm, die Geheimnisse. Ist das schönste Ort Europa oder Welt? Hm. Es wird alle neu gewachsen, neue Hoffnungen, neue Frieden. Der Mine glaubt fest dran. Hoffnungen, ja. Der hat Hoffnung nicht gegeben und der hat noch kräftiger geworden. Als ist er mit mir ist befreundet. Intelligent, ja. KI, ja. Ja. Und dann, dann, ja, verstehen das. Ja, das neue Krieg in Zukunft, ja. Von Medien rede ich, ja. Von gelehrten Journalisten hier von der Schule, ja. Und von, von gelehrten Journalisten hier von KI, von Intelligenten, ja. Was heißt das? Wie werden sie kämpfen? Wer wird der Gewinner sein? Wird eigentlich diese Philosophie von früher weggeworfen? Liebe Publikum, sagen mir die Wahrheit. Wie wird es Zukunft dieser Kampf mit Medien? Auch mit mir, mit anderen Medien, mit Gelernten. Diese Parallele werden irgendwann brechen oder laufen da weiter parallel. Hat einen Zweck. Irgendwann eine von diesen Parallelen wird brechen in eine andere Richtung. Wieder einen Winkel gemacht und werden sie irgendwo treffen zusammen. Hm. Was wird dann passiert? Ist so, so wie eine nukleare Bombe? Hapat me qetësi, natyra, kërkojnë rahati, durim, si për nga truri inteligjent, gjithmonë është i rahatshëm, nuk është i ngutshëm. Edhe pse jam i ngutshëm, formoj me ta raportime, kronika, të hekës të tjetë, gjithçka që është. Hmm? Jam i kufizuar sot nuk mund të rri shumë në mal dhe do të kthehem prapa nga shtëpia ime, nga shtëpia ime, nga raportoj. Të nderuar të pranishëm do t'ja bëj një pyetje. E njihni ministrin në detyrë të drejtësisë, Albulena Haxhiu, është ende në detyrë. Hmm? Si mund të kuptoni që para disa ditëve ajo e sulmoi ambasadorin gjerman në Prishtinë, ku i tha mshile gojën, mos na mëso neve çka bajmë. Dhe e bëni një paralele. Paralelja sa ishte e thjeshtë dhe e, e qartë. Po të vjen Albulena Haxhiu në Berlin, si do të reagoni ju? Ju lutem na leni në shtetin tonë vetë. si është kjo? Politikat, gazetat e Prishtinës ku janë? Si e kuptova këta? Unë si Unë si banor që më me shtetësi gjermane, me dy nënshtetësi dhe të Kosovë të Gjermanisë e ndjeva si fyerje apo ndërhyrje në punë të Gjermanisë. Hmm. Apo pse kaq shumë i ashpër? E kupton e drejtësinë, Albulena? Kush është Albulena? Cila është fuqia e saj? Pallat e saj, mendimet e saj, të sulmon ambasadorin gjerman? Në këtë temë të sotme nuk do të flas gjermanisht, këtë të mbetet vetëm në shqip. Mundohet gjermanisht të flas? Po, pse jo. Se grupi i Republikës time ku jetoj dhe banoj, i pranon postimet e mia dhe nga Kosova dhe qysh janë, nuk do të nxis publikën në debate. Kuptoni? Hmm? Kush je Albulena Haxhiu? Të rëndë të jeni ti? E ke krijuar ti vetë shtetin e Kosovës? Hmm? Deri kur mund të të mbaj shtetin? Çdo gjë që vazhdon nga Albulena Haxhiu në sulmin në kushtetues është frikë për mua. Një sulm i politikës kur e sulmon kushtetuesën është Paralajmërim i sulmit në shtet. Asnjëherë, domethënë politika nuk guxon ta sulmoj kushtetuesën, ajo vetëm të veproj. E kuptuat? Tani mirë. Sa ka fuqi politike, drejtësisë, Albulena Haxhiut, ta sensibilizoj të ardhmen e Kosovës, të ardhmen e bukurive, është vërtet e drejtë? Kur do ta nalgojnë ajo? Mm? Kush e mbron ata? E njeh të vërtetën? E njeh drejtësia? Ajo? Si krijon shtetet, si njihen raporti me shteteve? Mm? Domethënë thirrja se është e thjeshtë, ikni nga Kosova, ne jemi vetë. është e mundur? Është e mundur, Albulena Haxhiu të punojë në drejtësinë e vet, me mendime dhe me që me vazhdimësinë e saj që ta krijojnë dhe ta forcojë drejtësinë në Kosovë. Cila drejtësia e saj? Drejtësia e rrenës? Çka u bo me Deharin, Albulenë? E harrove? E harrove Deharin? Mm, kush ishte Dehari? Çka ishte? Ishte një simbol që e ngriti. Ju ngriti, apo? Hupi. Dhe tash kush mbet, mbet Gjermania, po. Gjermani mos e përzi. Albulena Haxhiu të kujtoj edhe një, sa forca ushtarake ka Kosova, nga jashtme që e ruajnë kufin e jashtme paqen. A do të frigohen prej thirrjeve tua? Thirrjet e tua janë një, një, një retorike të thjeshtë që janë vetëm sa për sy e faqe për publik. Pse të rit i mashtroni kaq shumë? Të rit që janë aq vrapues pas ju, ato nuk e dinë se çka është shteti. Nuk e dinë se si krijohet shteti dhe si që ruhet miqësia me ndërkombëtarët. Mm. Gjithçka top sekret, gjithçka e mëruar, gjithçka në vjetë, gjithçka ëndërr, gjithçka paragjykim, gjithçka, gjithçka që është kjo. Një, një gropë e madhe e krijuar prej viteve, sikur ka marrë rrëfime, pa, një, pa, gjithçka. Gjithçka sekrete, gjithçka lëvizme, gjithçka ndryshime, gjithçka gëzime, besime një për një të re të fortë. Po, gjithçka unë kam besime. Po, do t'ju kisha, ku janë ato aktorë të më të mëdhej, si janë që kanë rritë faqet e tyre me klikime, si për shembull Berat Buzhala, ku është? Ku je Berat? A je mirë, ku do të vish të dimnë kumora këtu në qafë? Si do të dukeshin kumorat në qafën e Berat Buzhalës? Mm -hmm. Ta ta shoh pak ma mirë, e di Berat që je drosh, pa do të të bënë bytën e dytë, ma mirë do të ishin të Albin Kurti që më këtë kumona. Albin Kurti me kumona. Albin Kurti në tren, Albin Kurti me drona, Albin Kurti me ushtri, Albin Kurti me gjithçka. Albin Kurti sulmon edhe Edin, apo? Ja, unë jam si Edi, apo? Firajes kam di projekte që kam parasysh t'ja, t'ja mësoj një Hollywoodin ta kthej në Firaj dhe të dytën arenën futbolistike. Hmm? E besoni? Qetësi, qetësi. Jo kam fjell, anë kënej. Gjithçka ndryshime ka vetvetja, vjen një qeshi, gjithçka rritet të. është një maleri me të vjetrin. Ja, si bën vazhdojnë arrat. Arrat kanë mbi vetë të. Mm. Kishte debate shumë të ndryshme me mua. Kishte debate se si katunit bëhet me, me bimë. Hmm? Kam pasur djaf disa oferta serioze, nuk e di apo kanë qenë hajgare me mu të jem kryetar i katonit. Se për ti po ndryshoj shumë, ndojnë, po, po që shumë gënë me mua. Ja thash më falni, nuk o punë ime, unë jam gazetar, në gazetar. Po njëri nga të më tha, po ti je LDK-s, po, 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 po që ishë për më LDK-s. E di, tha, ba që minet, au, jo pa na rejta, jo, jo. A ta kuptojmë një të kjartë. Miniri nuk i takon asnjë partie politike. I takoj Kosovës, i takoj Shqiptarisë, i takoj komunës Shtërpcës dhe integrimin e saj me faktorin ndërkombëtar dhe kështu. E, unë isha vërtet është në zgjedhjet e 12 tetorit edhe për ata erdha, dhe isha në krah të Valit, Vali është, ishte për kryetar i LDK-s, mm? pa sa që jam kanë, pa ka ndryshu ku atësh. Pse ishte, nuk flas, pse u detyru Miniri të vjen në politikë? Si do të duket Miniri në politikë? Mm -hmm. Janë nga malet, nga fushat, nga gjithçka, nga lëmejt. A, është edhe një që nuk është realizuar, pa nuk është publikuar. Miniri do t'i hek brekët e shkurta, ku? Ku do t'i hek Miniri brekët? Po Miniri do t'i hek brekët e shkurta, para parlamentit të Kosovës, që të msheh Albin Kurti. Çka do të bëhet nëse më Albin Kurti msheh? Kur t'i heki dorën, tha? Kam shpresë se Ai do dashurohet mua, po. Dhe do të ndryshojë edhe politikën e tij, po. Buzhala këtë gatë me ga, me ga, me ga, me ga. U, u, u. Ai, çka do të bëhet. Do të lindë një konflikt tjetër në mes të Kimetës dhe meje. Kimetja mund të reagojë aq ashpër të unë e kam pas Albin Kurtin më e dashnor. Po që e dashi fati, nuk meti me muaj. Mm. Ku jemi Kimete Berisha? Keni diçka nga të kaluarat e juaj, nga uniteti që keni bërë në shtëpia publike, që kemi bërë nëpër shtëpia, ku ishte me kohë okupimit, unitetet tonë ishin ndaluara dhe bërë nëpër shtëpia private. Me thonë, kjo që janë, mund të jenë diçka e fyese që do të jetë, por nuk do ta pres, do të jetë këto gjyshar. Debat, debat me gjithë, debat edhe me Prishtinën. Mm, debat edhe me Kimet. Kimet ndoshta e drohet nëse mundohem ta marr Albin Kurtin për veti. Mm, se e ke dashtë ndoshta. Unë e kam një pyetje shumë thjesht dhe të qartë. Uh, zë mbretëresha, bukuroshe shqiptarisë. Pse kur si bën Albin Kurti? Kush është e Norvegjezja? A që mirë ishte? Pse ja marrë me Albin Kurti? Mm. Si kish puthë kur Albin Kurti? U mësu për herë të parë Albin Kurti me puth me norvegjezën. U mësu, u mësu Albin Kurti nuk i pëlqente të flente shqip, të të zgjohej shqip. Mm, jo. Unë jam njëri nga përvoja. Që martesa ime nuk ka qenë me shqiptare, me gjermane. Hmm? Hajde, hajde, hajde Albin Kurti, hajde ke vete, kallzona përpara. Hmm? Hajde, kallzona, kallzona. Pra, ka të të përshëndes të në debatin tim që më përcjell, është i mirë shoku jem Mahmut Xheladini nga Mitrovica. Hmm, gjuhëtar, shahist, me famë, me famë evropiane, domethonë, ka dhe është mjeshtri i shahit. Ka lujt nëpër klube në Gjermani dhe në Kosovë. Pse nuk o more një me kemetën dhe me dashurinë Albin Kurtit? A u frigove? Postimet e tua shumë i ki të mbylla e shumë i fort nga kritika kandidat. Po i ki vetëm për shok. Frigohet për, për frigohet që postimet e tua t'i shohin më larg. Ka la bukur. Ja një ditë nguce pak a. Nguce pas të jenova. Të jenova pak po ti e kuptove. Tani, tani. Kjo piraja. Piraja kjo. Përshëndes. Pak më poshtë mendoj mund të jetë diku në shtëpia e Fik e Hasanit. Ndoshta kur afrona më afër do të inçizoj. Hmm, ta. Gjithçka natyrë, gjithçka e re, gjithçka ka bindur, ka bi, nuk e kuptoj këto janë palma, po si thonë, hmm? Gjithçka e re. Dhe miniri është në mbrojtje, se e ka thirrë miniri, e këtë baci miner. Gjithçka interesante, gjithçka natyrë, hmm? Gjithçka. Gjithçka pralla, gjithçka fantazia, gjithçka rrenat e minirit. Diçka fjalë që vinë prej shokëve të mi. Miniri është rrnu nga Gjermania. Miniri s'pengon, gjithçka që ban. E prish veten e më shumë e më shumë. Miniri rrnohet, ta. Ka këshilla se nuk o kjo punë e minirit, apo? A thojme. Hajde, hajde. Ka këshilla se janë nga minit, në nashtin me kajt, pse me komuna, pse, pse, ti mirët, re pa komuna, re këto. Ka dhe këshilla që s'mushësh mend nuk je i dedikuar mas për si me punu, as video, as kritika, as qeri, žurnalist, as qeri. O një farë stishman, nuk e di një farë nga Kaçaniku, nuk e di, e din shumë. A iki, e iki, tha me tis. Të kam thonë, të jam të mbrojë, s'je të mgu, jam të dashë me botë ma, kështu ka tjera. Pa gja, ka thonë, ka pas dëshirë, ka thonë. E, more shok, e, more shok. Mos e lodhi, mos e lodhi. Brunë energji, son se kam e në them. Ashtu që kam vazhduar, vazhdoj. Jo me regjia tua, po me regjinë e minirit. Miniri, këto miniri, pasha do gja. Kjo, kjo rritet mjegra, pa bot, pak me mjegra. Be me ftyrën, pet pa dashnore, pet pa grua, qështu. A bot në me miniri me pa dashnore? Hmm, hmm. A, po, po, a, më kajt, po, shumë, me kajt. Hmm. Gjithçka në kërkim, në kërkim të shtazëve të egra, egërsirat, ariu apo ujku. Deri më tash nuk është as tu as atje. Qa kam në mbrojtje nëse dërë një kër njeri? Kam komunat. A mjaftojnë komunat ta frigojsh një ose një rrugë? Shumë karakteristike pra pas shpinës së të mshefri kam shumë shpezët i kam arushat i kam ujqët të gjithët e përcjelli minirit që mos të sërvan kush mendoj apo po ju rrej hajde të të rrejnë Gjithçka ndryshime, gjithçka natyrë e pastër e damëve të bërës që ra. Pure Natur, die Natur kann sich selbst verteidigen. Ja, sieht man. Ja. Alles pure Natur. Sie entwickelt sich die Natur von allein. Sie braucht kein Mensch. Die Natur hat uns auch geschafft und sie schafft auch weiter. Sie schiebt auch irgendwann weg. Das kann man machen. Einfach Wiedersehen sagen. Es ist hier eine verlorene Schlau. Ja, rejt, pasha zoti, qa qa gjithë, e? E keni lënë këtë shtokën, a? E keni harru, e keni harru shtokën, me që shtokën i shkelë Albin Kurtit qipshaj, pom, pom, e. Të Albin Kurtit me që shtokën më të rejt, pasha zoti, ja. A e kemi thirrë policinë më në brojt, a? Hmm, ka me anë Prishtinë. Albin Kurti, pra. I potje, shtokën të në ty. Qeni zorë të. Gjithçka sekret. E s'ka sekret, a e din këtë bifurkacioni, hmm, qa ka sekrete, cilat gripa, që do duken në të ardhmen kaçakat e ujt, a ka kaçakat e ujt, mendoj se po ka pas dhe do të ketë, me kaçakat e ujt, mos u frigoni, që dhe unë do të ma zgjidhni zgjidhjen me kaçakat e ujt. Është vendi Tarzanit, vendi Tarzanit, Tarzani ndërron vendet në natyrë, edhe këtu mund të jetë Tarzani vendi im. E din dikush nga ju të më thotë çka park nacional, kush kujdeset, ku takon, ku e ka qendrën, flen, s'flen, si bëhet tresura, si bëhet ndarja e saj, dhe kështu raportimet janë mshefta, të pamshefta, në bon dore, ke një se një, krejt bon edhe atë me njësi. Në fshatin tim në bjeshkët e Firajt ishin të parkit nacional që kishin pruar shënime dhe kishin bartë, që është bërë shumë e padrejtë e punuar është përdor betoni. Malet e reja. Këto janë malet e reja, krijimi dhe krejt natyrë, këto rritën malet e reja. Si kalon mini në malet e reja. Ikja ma shpejt e malet e reja, rrugë që janë të fa, gjithçka natyrë. Hmm? Gjithçka natyrë. Gjithçka natyrë. Gjithçka me dorë ma telefon. Gjithçka natyrë. Bacimi nere përshëndet që firajmë, që njoftoni atë që firajnë e kam Si të them, menaxherin time ku të rritë në mund të bëhet i madh, mund të kontaktoni vetëm me Çipfirajn. Çipfiraj e ka lëshua Firajn. Çipfiraja për momentin është në Këln. Çipfiraja ka punën e tij me skele. E disa muj do të rregullohen letrat e tij. Çipfiraja familja e tij do të jenë në Këln. Ju urdhnon e keni adresën te Çipfiraja. Për çfarë, ndër sugjerime që mund të jem diku në debatet e juve të ardhmen ku të ngrihem. Pra që përshëndes, që e bacim në këtë veni ku e konë ti, po, as ti si din. E më që gjithçka ka ndryshu të këto sekund. Rrit mali, rrit vjeshta, ti s'ka që. A më konë këtu ta kësha nuk këtë këmot, e kësha bajtë, piria, o, ja katër. A që punojmë, mos e lathë. Mos e lodh sportisti e gjithçka, gjithçka. Domethënë, misionet Çipin e kam pas gjithmonë si përcjell pyetjet, pyetjet e përgjigjet përcjellën te Çipi. Më jo te unë direkt po prit. Urdhnoni, mos e ngarkoni Çipin shumë, po isha kemi bë vetë ka dalë, vetë e ka gjetë. Ai që pa. I thotë ti. Gjithçka natyrë. E, vë një ditë ta këtë diku. Një ditë këtë dikaj, një pjema, tha, Rexha. A da e mene, kur da me shku të klinikët? U, ku, ku, ku ta verit, po, po. Te klinikët a da, ku da? Pa jam konë dhe një herë më para. Ai se ka thasa, po, bëni pyetje, më pra ku da. Ju kujtoj Rexha është vendas, Rexha i ka tre fëmijët e tij. Dhe Rexha mendon për perspektivën dhe vetë, jeton këtu, punon këtu. Është një nga që mbijeton dhe i lumtur në familjen e tij në Firaj. E përshëndesim. Gjithçka natyrë kalohet këtu, nuk e di. Gjithçka natyrë. Afrohemi klinikës. Oh, po, po, demin e s'ka pritet. A ta nali kamerën se fluturullaj. Mund të kalohet këto, një fec. Mm Mund të kalohet këto. Ka gjë problematika. Qene. Mm. problematika, për rëzë dhe na. A e se në një kamera. Që valla pëtova, dola pas erë kom. A. E nëpë. Na, që, reqa. Dola, po, doja. Më pas kam këtu rrjedhja ishte bo interesant se si del Tarzani nga mali në fushë. Një rrugë që çon te Kroni i Nikës. Gjithçka pa fjalë. Hezë ta na për lëmena për u. Qeri, daja, kam e në mola pak qep. A, më pas kam ti këto shkap këshe që zove, ko, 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 ma pjesona. Ta të kumet, s'ka me bo. Vetë e kili që i malë këto. Edhe kokët, e kronikët i këta. O arku, o ankuri e gjashëm tha. Kom pas mallkuar njëherë, po firaj. E një arruë, pa. Që kom thonë, baqimi nuk ka qef një pre, drojt e rrugë. Sa, sa gjena e keni ba. Loti, loti, loti në zatë. Unë nuk ja fali. Mm. Po unë i kërkoj Zotit që t'jo, t'ja falë më shkakët. Ato që e bën këtu këta, që e bën. Hmm? Ishim, i kishit treguar mlefi këtu. Hmm? Anë, anë. Mlef, këto mlefi. Hmm? Çka ju pengoj kiles këto? Hmm? Pse? Sa fitut të? Qa bot të? Hmm? S'kishte disa tjerë? Hmm? Pse këtë les? A me sapat e këni prej? Apo me matar? Hmm? Si shifet me matar? Sapat as besoj që kishte prej. Ishte thy bishti. Gjithçka top sekret. Punohet, ndërtohet. Ashtë në gjak ka filluar biznisi, që njëri ma tjetri, secili vrapon ma shumë se tjetri. Ishte edhe pyetje provokuese, sa pare ti dënë, pa bashkë një qëzim. Hmm? Pa që ta bacimi në nuk paguhet me pare. S'keni pare të pagoni miniri. T'ja bëjnë qëzimit. Që pa e të pa. Ane që pa një kalon mirë. I fordet. Si me ik miniri për firaje, më kalzani. Keni ndonjë shka ndonjë porosi? Hmm? Keni? Tregonu ma shpejt. Liebe Publikum, ja, ich grüße euch, die Zeit bei mir wird knapp. Hm. Lass ich mal zurückkommen. Ja, meine Heimat, ja, zweite Heimat. Ludwigshafen. Hm. Fragen Sie bitte nicht, oder welche Ratschläge ich möchte nicht haben. Ich weiß da, ihr glaubt mich nicht, ja. Schauen Sie mal. Ja. Hm. Es reicht für euch. Eine Blume für Friede. Eine Blume schicke ich für die ganze Welt. Soll ganze Welt denken, ja. Jede Schönheit, jede Mutter Natur. Die Mutter Natur ist nicht nur für mich, für euch auch. Ja. Hab ich so eine Blume nie gehabt, ja. Ja. Kann man so sagen, dass die Blume weint? Ich auch. Hm. Ah ja. Bitte nicht sagen. Hm? Ja. Es ist meine Hand hier zu tragen. Jene Blume. Wie heißt die Blume? Heißt die Blume wirklich Firoi? Hm. Kann auch sein. Hm. So ist das die Geschichte und die Blumen. Është një film i shkurt i imi, i programuar dhe menduar nga Rasia. Ja, kjo është filmi i shkurt i imi. Hm? Bin ich verloren gegangen? Nein. Auf keinen Fall. Nein, nein. Ich bin noch unterwegs. Ndërsa të përshëndes, nuk e di a mund të shoh shtëpinë tënde, po besoj se jo. Hmm? Ja. Adi që she, e di ti që s'kshyrë, po po të përshëndes. Do një ditë po, do një ditë dhe fëmijat. Fëmijat do të këshyrin, përshëndes bacimin e fëmijën e diasporës. Liebe Gruppe von Rheinland-Pfalz, schön, ich danke euch, dass meine Videos posten und akzeptieren. Ja, ihr seid clever, clever, klug, ja. Sie wissen schon, wie viele Landesleute von mir leben in Andernfalls, ja. Ich nehme heute die Botschaft, ich grüße alles. Ich grüße alles, meine Landesleute, die dort leben. Die sollen gut mit euch integrieren. Aber wenn sie nicht hier sind, sollen sie dort integriert werden und euch helfen, sich selber zu bauen, die Demokratie. Irgendwann die kehren zurück, auch die weiterhelfen, unsere Demokratie auch weiterzuentwickeln. Dankeschön. Admis, ja, danke. Natyrë dhe pamja gëzohet nga larg fshatit Piraj. Si e kap mi njeri fshatin? Po s'ka mundësi kam pas me dron, por fati është i tillë, kisha harruar bateritë me vete. Na falni. Një gështenjë e rritur në pronën publike. Pse sheni? Të kujtojnë sikur malet e Rrahman Facit ku dalim ne me gështenja. Do të bëhet edhe këtu ndonjëherë malet tona me gështenja. Po, mendoj se po, në 100 vjet të ardhshëm, po 200 vjet. Pure naturë. Natyrë e pastër, dhe si them natyrë e egër. Tarzani është këtu në natyrën e egër. Në, po, natyrë e egër. Sulmet që i bënë minit nga privatësia dhe shumë të tjera që i thojnë një trenuar, më trenojnë edhe ma shumë. Faleminderit. Ju faleminderit që e gërsuat minirin këtu të jetë me natyrën. Hmm? E përshëndes edhe shokun tim nga Gjermania që thotë u trenove, na trenove. Qa të baj, nuk kam vetë ti. Kale bukur, një ditë do të urtej edhe tije. Çka po ndodh me natyrën? Çka të bën natyra me ne dhe ne me natyrën? Më thoni. Ishte një shembull i si vjetër tjerë bërë para kohë. Çka ishte kjo bërë, kush e pruni miniri? Gjithçka natyrë. Kur do të vjen fundi natyrës? Sagen Sie mir jetzt bitte, wann kommt Ende die Natur? Weiß jemand Bescheid? Hm? Gjithçka natyrë, natyra pa ujë. Hm? Sa do të kenë kapacitete koçakat ta furnizojnë Pirajën? Një pyetje që i takon ambientit për mjedis, sa do të ketë ujë, çka do të ka natyra me ne, leohet këtë pari. Kërgjasë ka fëto. Ta pjesë ato. Ka i ka, çka i shkon mirë këto. Me pas pas kemiqën për dore me kaj. Me shëtit pak me kënaqë. O trenu për shatën, o trenu me kufina, me të tenka, me të gjithçka të bo. Fol anej, fol kënej, unë jam kështu, ti je ashtu, unë e vendosë, unë e tham kështu, na jemi, ne jemi. Hajde pak të një ditë me mu kënaqë të ra, i ndërron mendimet. Ha, ha, të kalon Tarzani këtu pari. Ist es möglich, der Tarzan Durchbruch zu machen? Hm? Soweit alles gut. Hm. A do të këti buzhalëm të kimetën, a pa, pa, pa. I bëre buzhalëm me pasati këtu që kënaqë. Sa ke hecën e për ditë shqiptar me kilometra, po këtu janë 2 kilometra shpejt bashkë, shpejt kënaqë. Pa shazë do pas pas grupit tonë. I kishe kënaqë, i kishe jam kishe në kuket me A? Pa rënë veniri, pa pas kare. E kam në kujtesë një shok timin, ai mirret me zogj dhe një shumë zogj, shumë lojtar të me kamera, vazhdon e ishti malit. Albert, po harrova, kashtu për, kashtu maru, kashtu kujt pak për tija. Me thënë, njëri nga sfidimet që ka bërë më të mëdha, shumë parë që ka ecë rrugët që të lidhen në Trekëndëshin nuk më flas, më të të tregojnë të Alberti. Alberti e ka bërë trekëndëshin e tij që lidh në nuk në trekëndëshin Ballkan të nuk di që ka Podujeva, Mal Zi, Shqipëri. Është një pikë si të thojmë trigonometrike formon një trekëndësh baraprisë. Ai e ka bërë atë rrugë, por Albert çka të bëjmë? Ke qenë disa herë para media, po i vdekur, si i vdekur, nuk ndihmon kush. S'ka të basi me në këtu, të shokut. Ma këtë përdore, ma me qatë, ma me drona, ma me shka du, të ki dhe tutë shumë. Të është shumë pak. Të kom thanë shpesh, o, Albert, ngrite dronin apo Prishtinë, ngrite! Ma të të të, ma të të të, ma të të, vallaj pa. Ani shokët, ani mira. Hajde të kafiraja, pas jam shumë kohë. Shti, shtigjet apo sfidimi jem dhe kalimi pa pengesa deri te shtëpia do të jetë një film i shkurtër në disa minuta te tash jam dhe 4 minuta. Domethënë montimi është gjatë filmimit tim e bëj montimin, nuk besoj se në shtëpi se mund në programin tim është i ngarkuar e pastaj ashtu që është direkt. Domethënë incizimi jem është me Full HD, shkaku që zënë shumë vend dhe më bllokohet telefoni. S'kam pajisje tjera, ju përshëndesa. Çka do ndodhë me ujë në arme, me koçakat? Si do të bëhet zgjidhja? Hmm? Është shumë e lehtë që kam menduar për shumë që janë, e kanë parë projektin, nuk nuk e kam pa, po ka e kam dëgjuar dhe kanë dëgjoj më duket vërtet se janë koçaka. Qyre çka gjeta. Valla, s'pe kallë dhe çka ose A, vetë nuk me di, e kam një shokë me vete e di krejt pikë për pikë, pa shë zotin. Një shok çka e kam unë, ai pikë për pikë, si ka, që shka, shka boj bash, shka boj zi. Ai t'jo, ai t'jo të të kallëzu. E di ai, ajo doktor, pa shë zotin, s'pe lidhe ata, se vetin ata. Më ka pas marrë më qapri, tha, ku i kum pas ka do një shpele, kum zbulue. Ka i vaja, ku e ka nis me ke. Pa pse pa ke e thash? Po, po, fol, po, fol, po. Fal mos kesh, thash. Po keq e ala. E ko po më kallë, no, më në, tha. Kja tha nuk është shpella, po shka be, se është një kusu ka që s'është shpella, qa kita aty? Korridor, korridor. E viteve 50-ta, kur e hulumtimi kromit, Kemi edhe shumë korridore dhe këne kemi korridore. Hulumtimin e zesë, kromit. O, thash më shë që janë të po një mëkare, thash, të livdo thash shpella dukatit, altanit, shka, mos më gjene të altan, no. Pa një dy herë, kam pa kur të s'këm gjetë. Po, e, vërtet është ku ta e të drejtë, e do kë sikur të jesh në, në, në qiellin e, e pafundshëm. Haj, me ne ku, mi të të mësu, shumë, shumë, se keni me mësu dhe shumë mirë. Alles pure Natur, hatte mir nicht der Weg verloren, kommt irgendwann raus. Bitte, bitte, nee, nee, ich will da nicht raus. Ich, ich fühle mich hier wohl. Ich brauche das, ja. Gjithçka natyrë, kryqëzime, takime, gjithkund pa ujë. Mm. Si do t'i mbushmi koçakat me ujë? Çmenduria më e madhe që kam dëgjuar në është kjo. Që të shpjegoj çmendurinë që kam. Kur zihet lumi Lepec, do të marrën të pumpa dhe pej për pjet, pej, pej ka poshtë, do të shkot këtë do të mushë fla, shfas, fshati me ujë. Pasha zotin pa. Kjo është më kënosh me ujë këshim e vadit. Hej, ko, ko, hej, ko. Ata e kish bo një firmë polake. Ja, ta ja, ja, po e më polake. E po e kish firmë polake, polak. Polak të të pasha zotin. E kishin bo. Fy pishe që pumpa, vrrrt. Pa mi firaj, vrrrt. Këtë pi vadesh, pasha. Mu kënosh. Thonë jam marrë kuqës, jam të lau. Të marrë era, i mita motat me po, a të po të kam të këti, a të këti, a mit këtë një mot, a kam të këti mirë një po, po ma zë afrimë, a se bëj pa full, pa i piskota, se që nos, po, a e ka provoku që, imja, mm, imja ka marrë video, imja e fort, me e fort se baci, imja bre më së më po vallaj, ta jo, ta jo, ta jo, heke era, piven era, Vallaj, me bajë. E, kom lek, pasha zotin kjo. Kjo është historia e Bilirit. E era atij e trupit. Era atij e trupit e madhe, pasha zotin. Aj, ku, këta ka zo me ikë me mje. E, të, të që se më kënë erë me është heq, heq. Pasha zotin, heq. E, këto s'nik. Të, të, ja të do të pe komuna. O, ne more ftire me komuna, me komuna. Me komuna, ma që mire, me komuna. Atë, atë s'bogën ma, asë e s'nik, heq këto, heq, e, se kalma, se, se ne ato erë. Me komuna, që, komuna. A, ma që mire, me komuna, me komuna, me komuna. A, sa ka një varë grupi, ko, sa kom të një varë grupi, ko, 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 e ku t'ja se komuna të ne, pa, pa, pa. A, komuna, jo më së ndeti dhe në një nga firoja, nga mërë që pas ka shkuar të dhe një të në një tira. Regia Minister, ich grüße alles meine Zuschauer, die sich Zeit mitgenommen haben, mich, mich zu folgen, ja, mich zu, zu schauen. Ja. Dankeschön. Ja. Heute haben wir 22. Oktober, ja, in Firaj. Dankeschön.